Të majtë të djathë, e gjithë politika shqiptare ka shprehur keqardhjen për sulmin ndaj kandidatit për president Donald Trump. Presidenti i Republikës, kryeministri dhe lideri i opozitës, veç solidaritetit me Trumpin dhe familjen e tij në këtë moment të vështirë, janë të shqetësuar për këtë formë të papranueshme të dhunës politike. E dënojmë ashpër për këtë sulm dhe çdo formë të dhunës politike që nuk ka vend në demokraci. Kjo është një tragjedi për botën demokratike. Ngushëllimet e mia shkojnë për ish-presidentin Trump dhe familjen e tij. Ne të gjithë shpresojmë që kjo ngjarje e tmerrshme do të bashkojë Amerikën dhe të gjithë njerëzit e botës demokratike kundër çdo lloj forme dhune. Urrej që kushdo që mund të jetë i implikuar në këtë akt të urryer terroristë të gjendet dhe të marrë ndëshkimin më të rreth ligjor. Edhe kryeparlamentarja Nicola në mesazhin e saj për tentativën për vrasje të ish-presidentit Trump, e cilësoi dhunën si të papajtueshme me demokracinë.